Situata e zjarreve në qarkun e Lezhës vijon të jetë problematike. Sipas të dhënave zyrtare të mbrojtjes civile, aktualisht ka dy vatra aktive në Kurbin dhe Mirdit. Në vatrën e zjarrit në fshatin Shëngjin, njësi administrative Fan Bashkia Mirdit vazhdon të jetë aktiv me intensitet të ulët, në sipërfaqe me bimësi të ulët. Ndërhyrja është e pamundur për shkak të territorit, pasi është malor dhe me një pjerrci të konsiderueshme. Situata po monitorohet nga forcat zjarrfikse dhe strukturat e tjera të emergjencave civile, ndërsa vatra e zjarrit në kufirin Malbardh Skuraj, njësi administrative Milot, nga të dhënat aktuale në terren, flakët vjojnë të jenë aktive dhe nuk ka shtrirje, është përqendruar në një lartësi të konsiderueshme nga rruga. Kemi të bëjmë me djegje të humusit dhe nuk ka flak, por vetëm tym në disa vatra të vogla. Vata e zjarrit është e paaksesueshme për mjetet dhe punëtor për shkak të terrenit dhe dëndësisë së bimësisë. Rrezik në banesa dhe pasuri të tjera nuk ka, ndërsa situata po mbahet nën monitorim të vazhdueshëm.